330 persona, kryesisht të rinj të grup moshës 18 dhe në 40 vjeç, kanë nisur këtë vit një prej 34 kurseve që ofrojnë pranë qendrës së formimit profesional në Fier. Kurset më të kërkuara për periudhën vazhdim janë kurset elektrik, hidraulik, përpunim druri, kurset manikyr, pedikyr, parukeri, guzhin, saldim, të cilat janë edhe të kërkuara në tregun e punës. Ky frekuentim i lartë ka bazën pikërisht tek perspektiva e punësimit. Lala shton se një nga pikat më të forta të formimit profesional është kërkesa e lartë e tregut të punës për specialist. Nga viti kaluar, nga gjurmimi që ka bërë drejtoria jonë, janë punësor mbi 120 kursante në subjektet private në specialitetet në ndryshme. Unë este me krenari që veç punësimive që janë bërë në vendin tonë, në qarkun Fier, apo dhe kudo në brënda vendit, kemi punësime dhe në tregun rajonal punësimit në shtetet e bashkimit Europian. Kjo certifikat që merët nga ne, nga drejtoria jonë, shërben si për tregun e brendshëm, ashtu dhe për tregun e jashtëm. Në mbarim të këtij kursit, ato ose mund të punsojnë, ose mund të vetë punsojnë, duke hapur kështu edhe një biznes të vogël të tyre. Për të ardhur në ndim të gjithë punë kërkuesve të papunë, qarqet Berat dhe Fier, kjo qendër ka hapur në Berat dy kurse, guzhine dhe hidraulik. Në Kuqov, elektrik dhe hidraulik, ndërsa pret përgjigje për hapjen e një kursi për elektricist edhe në Lushnjë.